Përshëndetje të dashur shikues të televizionit Opinion. Sonte po fillojmë me një emision të ri. Emisioni cili shpresoj të jeti mirë pritur në familje tuaj dhe të angro për një qas të ambientin tuaj. Jemi munduar të sillim një emision ndryshe nga emisionet e përditshmërisë. Do të jeni me emisionin personazh i cili do të transmetohet çdo javë në televizionin Opinion, pra çdo të shtunë, duke filluar nga ora 21. Në këtë emision do të ftohen personalitete nga të gjitha fushat, si në lëmin e artit, politikës, kulturës, gazetarisë, njerëz të cilët bartin përgjegjësi për pozitat e tyre dhe të cilët do të na evokojnë me veprimtarinë e tyre të deri më tanishme. Për emisionin ton të parë, ne kemi zgjedhur një grua të cilën nuk mund ta prezantoj vetëm me një fjalë. Ajo është një ginekologe shumë e respektuar në qytetin ton. Po ashtu, është një mjekje specializuar edhe në lëmine estetikës. Është kryetare e bordit organizatës qoqeveritare Dora Dorës, një organizatë e cila dedikohet vetëm për femra. Po ashtu, është kryetare e gruas demokratike Degës në Prizren. Por mos të harrojmë, i pëlqen edhe muzika. Pra unë kam derin që sonte të ta kemi safire në këtë emision, të nderuarën zonjën Laura Guguli. Mirëmbrëma zonja Laura, mirë se erdhe në emisionin ton, emisionin personazh, ku së bashku për një orë do të jemi pranë shikuesve të televizionit Opinion. Përshëndetje për ju, për stafin e juaj dhe për të gjithë teleshikuesit e televizionit Opinion. Jam sonte shumë nderuar që jam mysafire par emisionit tuaj. Ju përgëzoj dhe ju dëshiroj suksese në emisionet e radhës. Faleminderit shumë. Zonja Laura, së pari mund të na njohësh me veprimtarinë tuaj. Si të njohin Prizrenasit, pasi unë këtu përpara kam një CV shumë të pasur? Unë jam e lindur në Pej. Moshën fëminore dhe shkollën fillore e kam të kryer në Prizren. Në atë kohë më pastaj, prindrit e mi kanë shkuar të jetojnë dhe të punojnë në Prishtinë. Pjesën më të madhe, rinin, do të thotë pjesa më e bukur e jetës, më ka kaluar në Prishtinë, ku edhe kam mbaruar shkollën e mesme dhe fakultetin e mjekësisë në Universitetin e Prishtinës. E më pastaj, mbi 10 vite kam punuar si mjeke përgjithshme. Dikur më vonë, nuk më ka dhënë rasti para luftës që ta marë specializimin, ashtu me kolegët e mi e kemi pas fatin të atil për shkak të regjimit të atëhershëm. Me njëherë pas luftës, kam qenë një rëndër të para të cilat e kam marë specializimin nga lënda e ginekologjisë dhe obstetrikës. Një kohë të gjatë, do thotë, pjesën më të madhe të specializimit e kam kryer në Prizren. E më pastaj, një pjesë të specializimit e kam kryer në Prishtinë, në klinikën ginekologjike, në klinikën universitare. E më pastaj, pjesën përfundimtare dhe një pjesë të specializimit e kam përfunduar në klinikën ginekologjike në Frankfurt të Gjermanisë. Mirë, zonja Laura, ne dim që ju jeni edhe nën. Si nis një ditë për juve? Jam nën e tre fëmijëve, së pari të them se harova se jam e martuar dhe jam nën e tre fëmijëve. Kam vajzën, e cila është studente viti 3 në fakultetin e mjekësisë dhe i kam dy djemë të cilët janë binjak dhe janë në përfundim të shkollës në gjimnazin Loyola këtu në Prizren. Po, sa i përket si fillon një ditë për mua, nuk e kam edhe bashkë letë ta prezentoj, se me të vërtet është një risi pri fëminis, si nxënëse, si studente. Gjithmonë dëshira ime ka qenë të zgjohem herët. Andaj edhe tash zgjohem herët, së pari filloj me kafën e mëngjesit, së bashku me bashkëshortin tim, pim kafe dhe mandej
pregatitemi për t'i përcjell fëmijët në kolegj. E mandej fillojmë me aktivitetet e ditës. Para se me fillu në ordinancën time private, se unë punoj vetëm në ordinancën time private, para prakisht 2 orë për para, mirem me pregatitjen e instrumenteve, aparaturës dhe të gjitha gjësendeve të cilat më nevojiten për ditën që do të filloj punën. Aty hynë sterilizimi, mjetet, pregatitja, gjitha i bëj gati dhe mbas 2 ore, kur fillon ora 9, fillon orari imi punës, deri në orën 18 jam në ordinancën time ginekologjike. Në shërbim të qytetarëve. Në shërbim të qytetarëve dhe të Zonja Laura, mund të na tregoni sa është e vështirë të merreni me ginekologjin? Po të them të drejtën, ginekologjia, në të vërtetë, mjekësia në përgjithësi është një lëmi mjaft e përsosur dhe mjaft e rëndë. E duke marë parasysh se ginekologjia është njëri ndër drejtimet më të rënda në mjekësi, sepse në të gjitha lëmit e mjekësis kemi të bëjmë vetëm me një jetë, kurse në kemi të bëjmë me dy jeta. Të të thëtë kemi të bëjmë me shëndetin e nënës, po kemi edhe me frytin i cili është mbrenda në barkun e nënës. Prandaj, përgjithësia është e dy feshtë në krahasim me lëmit tjera. Të jesh ginekologje është pakës shtirë, mirë po njeri kur të donë, mund t'i ari të gjitha. Keni vite të tëra në këtë profesion, pra cilat ishin sfidat e para për ju si femër t'i përballoni ato? Po, plotësisht diku 24 dhe 25 vite jam mjeke. Unë të regova dhe në fillim sepse në atë ko ishte regjimi mjaft i vështirë për të arritur diçka, kështu që dhe të mbi 10 vite në kanë shkuar në për ambulanca, në për ordinanca duke punuar. Keni pasur vështërsi? Kemi pasur vështërsi se ka qenë regjimi sërb, ka qenë një ko mjaft e vështirë, nuk është si tash që specializimin e marim pa probleme, pa kurfar ndikimi. Me njëherë pas luftës, do të thotë se edhe une, edhe shumica e mjekëve, kemi marë specializimin e dëshiruar. Kur e moras, kur kam vendosur për specializim, kam menduar, kam qenë në dilemë të madhe, ta marë ginekologjin apo pediatrin. Me qenë se jam shumë e lidhur me fëmi, kam pas dëshirë që edhe profesioni im të jetë i lidhur. Mirë po fati e deshti që unë të jem ta marë ginekologjin edhe me të cilën une e përvetsoj, e punoj me shumë vullnet, me shumë përgjithësi në këtë lëmin e ginekologjisë. Doktoresh, ne e dim që profesioni juaj ka të bëj me përtrirjen e jetës, kuptohet sikur biseduam edhe deri më tani, si e një ndjerë kur sollët në jetë foshnjën e parë? Po më kujtohet, unë specializimin e ka marë me njëherë pas luftës. Edhe në vitet e para, dhe thot, specializimi, në vitin e parë të specializimit, ka qenë kujdestaria ime e parë. Edhe pse ka qenë pak e shqetësuse, pak e frikshme, sepse hera parë që do të ballafaqona me një problematik të cilën e kam pas parasysh, mirë po nuk kam ditë se qysh kanë me qenë rjedhat. Ka qenë dita e pare, hera e pare specializimit, dikur në orët e vona, ishte erdhë mamia në dhomën time dhe më thiri, tha se duhet të jenë prezente dhe duhet të udhëheq një lindje. Më kujtohet si sot ka qenë një shtazane re, ka qenë primi pare, do të thotë shtazania pare saj. Une edhe kisha frikë, mirë po kisha edhe guxim, që ta marë edhe t'i ndihmoj asaj shtazane, sepse disha që kishte ajo nevoj edhe për mu, edhe për mamin që ishte prezent. Mirë po fati deshti me ndihmën time, me ndihmën e mamis, na lindi një foshnje shëndosh, edhe gjinia ishte djalë,
me këte nuk u gëzuam për djalë. Mirë po, ne u gëzuam. Së stakonisht gëzuemi për djalë, së të mos fëmija i parë të jetë. Mirë po, u gëzuam shumë që lindja kaloi pa komplikime, me sukses. Me sukses. Sot e kësaj dite nuk mund të haroj atë qast, se dhune e kam qenë shumë e gëzuar dhe e privilegjuar në atë kohë. Kuptohet, ka qenë edhe përvoja juaj e parë. Doktoresh, ne e dim që profesioni juaj don shumë kohë, por gjithashtu e dim që ju jeni, përveç që ju shërbeni qytetarëve në mjekësi, pra në ginekologji, ju ju shërbeni qytetarëve edhe në politikë, në aktivitete. Atëherë, si të joshi politika, si po i përballoni të dyat në të njëjtën kohë? Po të them të drejtën, të jesh edhe nën, edhe mjek, edhe të merresh me politikë, pak është sa e vështirë. Mirë po njeriu, kur të don, mund t'i arrij të gjitha. Me politikë, kam filluar, do thot, me njëherë pas e luftës. Jam orientuar në Partinë Demokratike, parti kjo cila më ka pëlqyer si program, ka pas një program që më ka josh dhe më ka inspiru që unë të jem pjesë e Partisë Demokratike. Në 10 vite jam nënkryetare e Partisë Demokratike. Diku në mandatin e kaluar kam qenë edhe këshilltare në Asamblen Komunale. Kurse në vitin e fundit, para disa muajve, jam zgjedh edhe kryetare e forumit të gruas e demokratike Dega këtu në Prizren. Keni aktivitete në këto forum të gruas? Po, forumi gruas ka diku 25 antare, edhe të gjitha janë aktive. Kemi mbajmë hëmbledhje, mbajmë ekspozita, kemi edhe projekte, disa janë realizu, disa presim të realizohen në të ardhmen. Mirë. Ndërkohë që koha kalon, mund të na veçosh cila ka qenë mbështetja kryesore nga familjarët dhe të afërmit, kuptohet pos iniciativës tuaj, që ju të krijoni këtë imazh që keni sot? Po të them të vërtetën, me të vërtet ka qenë një sfidë dhe një proces mjaft i gjatë deri sa kom marrë deri në këtë gjendje ku jam. Kom pasur mbështetje maksimale. Së pari po filloj nga prindërit e mi. Mbështetja kryesore. Mbështetja kryesore nga prindërit e mi, të cilët të dytë janë intelektual, të cilët mi kanë dhënë bazat e para të jetës, më kanë rritë, më kanë shkollu, më kanë eduku, dhe ja, mbriva aty ku kanë dëshiru edhe ata. Mirë po mbështetjen tjetër, nuk dua t'ja nashkaloj, edhe prindërit e bashkëshortit tim, ku edhe vjehri është mjek, është profesor, është kirurg i kirurgjisë, është profesor i kirurgjisë torakale, edhe ai edhe nana e shokot me mundësit e tyre kanë kontribuar dhe më kanë bështet që të ari këtë këto titull ku që kanë, që jam sot. Mirë po, meritat më të mëdhaja, meritat të cilat nuk dua t'i kaloj, i takojnë edhe shokut tim, i cili është gjithashtu bashkëshort, është shok, është kolegimi, është stomatolog, i specialist i kirurgjisë maksilofaciale, i cili në çdo vend, në çdo cep të jetës ka qenë pranë meje dhe më ka mbështet maksimalisht, qoftë në mjekësi, qoftë në politikë, qoftë në organizatën jo qeveritare, në të gjitha sferat e jetës. Natyrisht është mirë kur femra ka mbështetje nga të dyja palët, edhe nga familjarët, edhe nga familjarët e të shoqit. Kështu që ju në këtë rast keni pasur fat të keni nga të dyja anët. Në fillim të emisionit, ne cekëm se jeni e specializuar edhe në lëvizjen e estetikës. Çfar mund të na flisni rreth kësaj lëmije? Po, në fillim të tregova e ceka se një pjesë të specializimit e kam kryer në Frankfurt të Gjermanisë në klinikën ginekologjike. Me qenë se ne jemi tre fëmijë,
kam vllaun i cili është profesor në klinikën e dermatovenerologjisë në Frankfurt. Edhe kam edhe një vlla më të vogël, është kirurg torakal, gjithashtu është në klinikën e kirurgjisë torakale në Frankfurt. Me qenë se kam qenë në specializim, e kam kryer edhe trajnimin për shërimin dhe trajtimin e akneve, sidomos tek moshat adoleshente, të cilin veprimtari e ushtroj edhe në ordinancën time. Me plot kënaqësi, në kohën e lirë, mirem edhe me estetik dhe kozmetologji. Familjarisht, ju të gjithë mjerk. Ju gjeni kota angazhojni edhe me organizatën ju qeveritare, si që ceko më lartë ishte Dora Dorës, një organizatë cila dedikohet vetëm për femra. Kjo është një punë krejt ndryshe nga këto punët e tjera që ju i bëni, si a dilni edhe këto? Po, unë jam kryetare e bordit në qendrën për këshillim dhe për krahje të gruas. Kjo është organizatë jo qeveritare, është organizat jo profitabile dhe është organizat apartijake. Jam kryetare e bordit, mirë po më tepër mirem si bashkëpunëtore profesionale. Kjo organizat fillet e para i ka pas diku pas luftës, më kujtohet në vitin 2002 është formuar dhe që nga fillimi nuk jam kyçme njëherë, mirë po dal nga dal më vonë. Pas një viti apo dy kam qenë si antare e kryesisë këtij forumi e më vonë jam bërë edhe kryetare e bordit në këtë qendër për këshillim dhe për krahje të gruas. A keni aktivitete në këtë organizatë? Po, në këtë organizatë donacionet i kemi, i marim nga donatorët edhe të mbrendshëm nga Kosova, mirë po kryesisht donacionet vinë edhe nga jashtë, nga Gjermania, nga Austria. Prej viti 2002 e deri më sot janë realizuar shumë projekte. Për momentin janë duke u realizuar dy projekte. Projekti parë është promovimi i rolit të gruas në nivele regionale dhe projekti dytë është lufta ndaj dhunës së gruas. Do në të thotë, të dy projektet janë projekte mjaftë të mira, mjaftë adekuate, që lupin kohë dhe angazhim mjaftë të madhë. Dhe si mision i kësaj qendre për këshillim dhe për krahje, është mbrojtja dhe për krahja, e të drejtave dhe të interesave të grave dhe të vajzave, pa marë parasysh ato bindjes e tyre politike, moshës e tyre, apo edhe nivelit të arsimit dhe regionit të cilave ato u takojnë. Pra është apartijake, edhe në fillimet seka, dhe thëtë është organizatë jo qeveritare apartijake. Donacionet të cilat lëshohen në këtë organizat, a janë të mjaftueshme sa për të realizuar ato projekte që ju i keni ndërmend? Po, deri diku janë, mirë po na presim, që të kemi edhe donacione tjera nga jashtë, jemi në pritje, edhe për projektet e arshme, nuk do të ngelim këtu, po do të vazhdojmë edhe më tutje. Ne e dim që ju pëlqen edhe muzika, pra cekëm dhe në fillim të emisionit, dhe e dim që instrumenti juaj më i dashur është piano. Kur uleni në piano, kur lodheni, kur frymzoheni, apo kur stresoheni? Po të them të drejten, prej fëminis më ka pëlqyer muzika. Krahas shkollës fillore e kam përfunduar edhe shkollën e muzikës në drejtimin e pianos. Gjatë orë, mbas aktiviteteve të punës, profesionit, të shtëpis, ulem në piano dhe me tingujt e bukur të pianos i përballoj të gjitha sfidat, të gjitha ngarkesat, lodhjet, nervozitetin, edhe pse
me nervozit, me nuk jam shumë tip nervoze. Kam dëshirë që të jem e harreshme, që të jem komunikative, mirë po me tingujt e muzikës, i haroj të gjitha dhe inspirohem për ditët e ardhshme që na vin pas. Sigur të mos ishit mjeke, a do të vazhdonit edhe rrugën, do më thaj, në muzikë? Po, pa tjetër, mirë po me qenë se profesionin si ginekologi, obstetre, kam primare. Me keni do shumë shumë që në herë, fillim. Unë e mendoj që primare është ginekologia, kurse si sekundare është edhe muzika. Mirë po, kur të do njeri, mund të arri edhe muzikën, edhe profesionin e ginekologjisë. Zonja Laura, faleminderit që keni pranuar ftesën dhe ju jeni përgjigjur dhe keni ardhur këtu në emisionin tonë të parë. Ju faleminderit edhe për ftesën. Shikues të nderuar të televizionit Opinion, këtu po përfundojmë edhe me emisionin tonë të parë. Ne do të takohemi sërish të shtunën e ardhshme me një personazh tjetër të ri. Mos harroni të na ndjeqni. Deri atëherë, miru pafshim.